asesor. Kush janë ekspertët që të... Koha për mësafirin në studiu të ndëruar shikuas, tek pjesa 3. Pas pjesës së parë dhe pjesës së dytë të udhëhequr nga kolegu Shpëti Myseni. Sot në pjesën e tretë do të flasim për ndikimin e teknologjisë tek fëmijët me psikologun Enis Zuka. I nderuar, përshëndetje miqërat. Përshëndetje edhe për ju, faleminderit për ftesën. Atëherë, pra jemi të akorduar, pra prakisht të diskutojmë për ndikimin e teknologjisë tek fëmijët, që të gjithë jemi besoj dakord dhe pajtohemi me ndikimin goxha negativ të teknologjisë tek fëmijët, pse jo edhe tek të rriturit, për shkak se ka ndikuar shumë tek raportet dhe komunikimet familjare, prind fëmijë, fëmijë prind madje edhe tek çiftet bashkëtorë kështu me radhë. Por ne ajo që na intereson më shumë për sot dhe do të jap më shumë hapësirë, do flasni për ndikimin e teknologjisë tek fëmijët. Si e shihni nga ana psikologjike sigurisht, çka është duke sjell teknologjia tek fëmijët? Atëherë, në më thënë të gjithë jemi dëshmitarë që bota moderne në për të cilën ne përjetojme ka bo një kapërcim të madhë në zhvillimin progresiv në për të gjitha sferat. Po dyshim që sfera më është zhvilluar e cila e prej kësot njërzimin është sfera e teknologjisë. Kjo ka vjen më anët e veta pozitive, se për shembull ka si disa lehtësime në jetën tonë, në funksionimin tonë, por padyshim se çdo gjë që ka një anë pozitive e ka edhe pjesën tjetër negative. Ndikimi teknologjisë, sidomos tek fëmijët në moshave të hershme, e ka një ndikim të madh përsa i përket aspektit negativ. Ne na jemi shumë shpesh dëshmitarë dhe gjatë takimeve që i bëjmë me prindër, po edhe gjatë përvojave tona më herë, domethënë ku kemi punu, që fëmija domethënë sot ka një kohë të gjatë me të cilën i nashtron te teknologjia. Prindërimi është në një stad eksperimental, domethënë prindërit sot e kanë duke dashur të aplikojnë të gjitha dëshirat fëmijëve të vet, duke dashur që ata i bëjnë të lumtur, dhe duke mos e zgjedhur cilësinë e gjërave që i ofrojnë për të bërë të lumtur, ata tashmë ju kanë nështruar një presioni të madh, i cili është domethënë që fëmijët shumë herë të kenë atë kontaktin e vetë me teknologjinë. Pa dyshim që ndër pjesët domethënë kryesore që teknologjia i prek në zhvillimin e njeriu është edhe procesi i shëndetit mendor. Ne po shohim domethënë fëmijë që nga mosha 0, 1, 2, 3 apo 4 domethënë që po fillojnë edhe po përdorin teknologjinë në masë të madhe. Atëherë në fillim domethënë është mirë me cek që telefoni, teknologjia në përgjithësi iPad-i edhe televizori është shumë atraktiv për fëmijët. Por nuk është interaktiv, domethënë është shumë interesant, mund të futesh në lojra të ndryshme, mund të futesh në video të ndryshme të cilat domethënë ti mundesh me kalu kohë, por nuk është interaktiv, domethënë nuk lejon me dhënë informacione. Çka bën kjo? Kjo bën që me u zhvillu gjuha receptive, gjuha të tuarit, por me mbet shumë brapa gjua ekspresive të shprehurit. Edhe sot jemi shumë dëshmitarë, domethënë, edhe të asaj se shumë fëmijë po kanë problem të zhvillojnë një komunikim të dorë, dhe kjo një ndër faktorët kryesorë që ndikon në zhvillimin e komunikimit ose mos zhvillimin e tij në këtë rast është edhe ndikimi i teknologjisë. Ajo që shohim fatkeqësisht fëmijët çysh në diet, siç e dim, pra i ofro telefoni që mënyra më vetë nëse mund të themi, që me shukat zhurmën e fëmijës edhe me në lanë të lineve me funksionu me punu diçka tjetër ose me shqyrë futbol ose televizor në përgjësi, një zgjidhje ndoshta e letë, por jo e mirë për fëmijën. Me qenë se qysh me pak muajt lindjes e ti, po adaptuat me atë zhurmën me pamin e telefonit. Pikrisht, kjo është edhe ajo që e thash domethënë më herë, që prindrimi vetë si prindrim domethënë është një stad eksperimental, është domethënë me një puzzle me shumë figura me të cilën ata duhet me marrë dhe me zgjedh diçka të cilën mendojnë që është e rëndësishme për fëmijën e vet. Atëherë para se të mendojmë domethënë se ti ofrojmë lumturi fëmijës, siç e thash edhe më herët, është shumë e rëndësishme që të zgjedhë mënyrën se si ofrojmë ata. Nga mosha 0 deri në moshën 2, domethënë është ajo mosha kryesore që fëmijët zhvillohen në shumë sfera. Përfshin edhe komunikimin, ato që e thash domethënë më herët. Gurt e komunikimit të parë, fjalët e para, tingujt dhe të gjitha ato domethënë formohen në atë moshë. Është e preferuar që fëmijët domethënë deri në atë moshë të mos kenë as pak kontakt me teknologjinë. Dhe si bëhet kjo?
kur ndalem edhe diskutojmë me prindrit sa i përket domethënë këtij problemi, ata janë të gatshëm që ta bëjnë një hap tutje sa i përket ndalimit të përdorimit të teknologjisë tek fëmijët. Po ata gjithmonë janë anashkalon një gjë. Fëmia një ndër atributet kryesore që ka është modelimi, domethënë modelan se çka bëjmë na. Kështu që përpara se na domethënë si prind të jemi kritik ose të jemi ndeshkues në atë formë ndaj fëmijëve për përdorimin e teknologjisë, është mirë që të krijojmë një strategji me të cilën edhe ne do të jemi më shumë të reduktuar në qasin ndaj teknologjisë. Është shumë e kuptueshme që disa njerëz domethënë punën e kanë që i lidh domethënë me përdorimin e teknologjisë, megjithatë brenda mundësive është shumë e preferueshme që koha një me një me fëmijën të rritet në mënyrë praktike dhe të largohet domethënë përdorimi i teknologjisë edhe në mënyrë që fëmijët të mos e modelojnë. Teknologjia është një sfidë edhe për përndrimin edhe për shifrat bashkëtorë edhe për fëmijët, pa për gjitha kategoritë është një sfidë edhe një problematikë, por që dita ditës po vazhdon të na hyjë në qef më shumë ose po na sfidon më shumë, për shkak që të gjithë të paktën e kemi parasysh që e dim që po na dëmton, e dim që ka dhe të mira, ka dhe dobi, por që një pjesë sa e madhe dërmuese që kalojmë në to, kalojmë këtë, do të thotë nuk është shfrytëzojmë për dobit. Edhe njëkohësisht edhe fëmijët, ne kemi shumë fëmijë që përmes telefonit kanë mësuar gjuhë të ndryshme, kanë mësuar aplikacione, pra thjesht janë aftësuar, por kemi edhe shumë fëmijë të cilët i ka mësuar disa seriale përmendesh, pra në Kosovë apo në Shqipëri, ose i ka mësuar përmendesh disa certane film, edhe pastaj nuk din më shumë. Për shkak se mvarë edhe se si e jep prindrimi se çfarë më shiku. Pa e kap në atë se a dot apo s'dot, por edhe në momentin që e jep telefonin, pra një ofrën disa materiale të gatshme që ai nuk është mësën shumë. Pikrisht, njëra ndër ato diskutimet më të shpeshta që i kemi me prindit për pas të reduktimit të kohës të teknologjisë, është edhe mënyra për mbajtjes apo manuali i përdorimit të teknologjisë. Sa përmendëm më shumë të drejtë se fëmijët domethënë po zhvillojnë aftësinë gjithë të ndryshme. Por çka po na jep kjo tek fëmijët dhe zhvillimi i tyre? Po na jep një zhvillim me personalitete të ndryshme. Kemi një fëmijë i cili shprehet në gjuhën shqipe, domethënë është introvert, ndërsa në gjuhën angleze është ekstrovert. Domethënë është diçka për të cilën ai ka ai ndjen vetbesim më shumë për të komunikuar me një gjuhë me të cilën ai ka pasur domethënë më shumë mundësi që të komunikojë. Ndërsa kemi shumë fëmijë që kanë shumë probleme të komunikimit në gjuhën shqipe, ndonëse kanë një rregullim të folit apo një vonesë zhvillimore, domethënë në aspektin e transition të shkollës që fëmijët kanë probleme të komunikojnë me shokët, me kolegët edhe me arsimtarë, për shkak se i kam mësuar gjuhën huaj apo gjuhën angleze para kohës, nëse mund të themi, sepse i duhet shqipja praktikisht. Edhe kjo si pasoj, domethënë problemet në aspektin e shëndetit mendon shkojnë në mënyrë zinxhërore. Domethënë një problem është si tjetrin si përpasoj, nga mungesa e komunikimit edhe nga mungesa e njohurisë si për shembull me e bëni diskutim të caktuar, fëmijët fillojnë edhe bëhen agresiv. Pse bëhen agresiv? Për shkak të faktit se nuk e kanë një njohuri si ti thën dikujt për shembull, më lera hat 2 minuta ose më lera hat 1 minutë, ata fillojnë domethënë edhe godasin apo bëjnë sjellje të tjera atipike. Ku na çon kjo? Kjo pastaj tutje vazhdon edhe atë fëmijë domethënë e bën jo të pranueshëm në klasë, domethënë e bën asociale dhe ai zhduket në një çështë të klasës domethënë i vetëm edhe nuk ndihet i pranuar. Pastaj fillon edhe dal nga klasa dhe largohet nga klasa dhe fillon ta zbejë dëshirën për të ardhur në shkollë. Do se fillimi i krejt kësaj domethënë ka qenë një përdorim të pakujdesshëm të teknologjisë, po edhe një nënshtrim domethënë të tërësishëm ndaj saj. Teknologjia pra po i prek të gjitha moshat e fëmijërisë. Dhe kemi pa një kësështë se përmes onës teknologjisë edhe po abuzohet edhe po provokohen edhe po preken ndjenja e shëshërisë në instruksion caktum në shkolla kërësështë. Pra, një faforme edhe përmes një edhe mund të shantazhohet. Ndo shta ne mund të kemi një mendim të mirë për një institucion shkollor privat ose publik, por që nga pa me pasta që nga sërgohen përmes anës e teknologjisë, përmes telefonave, pasta duke pesuar dhe vedim në për rritë sociale, të rëgon faktën dhe gjendjen që është një institucion, një shkollë ose një shëqëri jona që përmes të teknologjisë për i të rëgon nëse mund të jemi kështë të bëdlakit e vetë. Zakonisht, dhe me thonë, i prek moshtet adolescentëve, dhe me thonë tutje që ata vetë janë të nënshtruar ndaj asaj vetës ideale, dhe me thonë të cilën ata e kanë taku gjatë një
kërkimi në përrjetet sociale. Më të na shumë shpesh shohim edhe nga intervistimi që e kemi pasë, dhe më thonë, maherë gjatë punës në shkolla, po edhe nga përvojat e gjithë do dhishme, dhe më thonë, që na i kemi në punë, e shumë dhe më thonë që sot adoleshantët dhe të rinjët atë modelin e vetë ndjekur e kanë tërsisht virtual. Dhe më thonë, janë të nështruar tërsisht ndaj modelit virtual, edhe kjo i bënd dhe më thonë që ata me ndjek tërsisht, ata duke ju shmangur jetës praktike, edhe duke janë ashkaluar aftësitë e veta personale, dhe më thonë që i kose profesionale me një fushë të caktuar. Që përbën kjo? Kjo përbën dhe më thonë që dhe nga tmimet, e fizike, qoftë psikologjike, do më thonë që të jenë shumë ata afërta mes adoleshentëve ose mes fëmijëve, do më thonë të moshave të ndryshme. Për shkak që lakmia edhe vlerat artificiale dhe materialiste, do më thonë, janë shumë të shprehura në botën teknologjike dhe sot shumë është lehtë me marrë dhe me modelu një VIP të caktuar në kudo në botë dhe me marrë dhe me pa veten me krahasu pse unë nuk jam si kë. Do më thonë edhe me dal prej vetës reali. Kjo bie fjala për shembull edhe te përdorimi i rreteve sociale të tjera si Snapchat apo Instagram apo domethënë të tjera që ofrojnë atë mundësinë që me e profilizu veten ndryshe nga pamja jashtme. Kemi pasë domethënë një rast në trajtim një vajzë e cila pat profilizu veten tërsisht nga efekti që i ka dhënë Snapchat gjatë fotos, domethënë që i ka bërë dhe ka shmangë totalisht mundësit me bu foto me një kamerë normale ose me ataku vetën, do më thonë, në pasqyra. Dhe rastësish, kure ka ataku vetën në pasqyra, e ka pas djenja paniku që kanë shku në angthë dhe pastaj, do më thonë, tuti ka shku në depresion. Sepse përdorimi i pakontroluar i teknologjisë e ka marrë dhe e ka shmangë nga bota reale, për ma tepër edhe nga vetja e vetë reale që është në të vërtetë. Kjo pra si që thatë, një farforme shumë të rinjë dhe të rinjë, të i pa videot në media sociale, po ndrojnë të bëhen lojtarë të famshëm, këngëtarë apo artistë të famshëm, edhe mandje pra nuk planifikojnë as për të nesër se çfarë të bëjnë në shkollë apo në familje, por që ndrojnë shumë gjatë dhe sigurisht ai ndrim, ajo sukses, ajo rrugë ka pra e karrierës nëse mund të jetë, ka vite, ka dekada, ka shumë sfida, por që ke pastaj po bën pasiv edhe në shkollë, edhe në jetën e përditshme, edhe në raport me familjet. Sipas kësaj është teknologjia, është më e favorshme nga ana e dobis apo nga ana e dëmit, po flas se çfarë dhe si po përdoret në Kosovë. Nëse e marrim domethënë në mënyrë të tërsishme, nga mënyra se si po përdoret në Kosovë, atëherë padyshim që ne jemi duke shkuar nga ana e dëmit. Domethënë sepse kemi një mënyrë kritikisht të pakontrolluar dhe të pamenaxhuar të përdorimit të telefonit. Bie fjala se shumë prindër japin për shembull fëmijës telefonin gjatë ngrënjes ose japin domethënë fëmijës telefonin për të fjetur ose thjesht për të qëndruar i qetë, domethënë atë që ti vetë se bën që fëmia telefoni më pas gjatë ushimit. Jo, duke ngrënë ose gjatë kohës kur bën me fjet. Kjo shkakton varësi, domethënë edhe varësit në përgjithësi dhe në aspekt gjeneral nuk janë të mirë, domethënë ndaj asnjë gjë, as më pak ndaj një pajisje telefonike me të cilën domethënë fëmia mund të lidhet, edhe mund të shkaktojë domethënë çrregullime të ndryshme, si për shembull çrregullimet e gjumit apo çrregullimet e të ngrënit, meqense domethënë varësia lën traumat e veta, lën ato pasojat e veta me të cilat ajo shfaqet. Për te i kësaj domethënë ne e cekëm edhe më herët, padyshim që teknologjia i ka anët e veta edhe pozitive, zhvillon imagjinatën. Si po përdoret atëherë? Për mënyra se si po përdoret, domethënë shumicën relativisht absolute në vendin tonë, atëherë mund të themi që anon nga ana e dëmit psikologjik po edhe fizik, domethënë që po i bëhet juve. Ne nuk duhet më anashkalo as dëmin fizik, për shembull, kemi shumë fëmijë që vinë dhe që kanë probleme me zhvillimin e fëmijës motorikës apo për shembull lëvizjen e durrëve apo diçka për shkak të që nuk kanë asgjë praktike, domethënë jetën e tyre, një lloj praktike që mund ta bëjnë për shembull një puzzle, një ose një lojë në një teren të hapur me zalla apo diçka tjetër që na kanë karakterizuar moshave tona më të hershme. Ata kritika vojnë domethënë është që kanë smartphone apo një pajisje tjetër të mençur elektronike, edhe domethënë puna atyre është ajo. Dhe shpesh domethënë në testime dhe në vlerësime psikologjike ne vrejmë që edhe në aspektin fizik fëmijët domethënë po fillojnë edhe po bëhen më të dëmshëm. Pra po i bën pasiv fëmijët për shkak se po ja ofron të gatshme gjërat. Pikërisht. Po alo, dhe kjo pastaj edhe në mësim dhe në shkolla, pra shumica s'po themi, ndoshta po një pjesë e madhe i marrin detyrat të gatshme. Pra një search në Google apo edhe tek një koleg apo kolege, pra një shkëmbim mesazhet dhe detyra është e gatshme. E kjo po leçi po bën pasiv edhe në shkollë, por edhe në nga aspekti fizik, që është aty, pra kemi fëmijë, ju e dini sigurisht më mirë që nuk del jashtë apo vetë shkollës u shkon shkollë.
dhe rrinë sot mbyllur me telefon. A për te kësaj do përfundon mundësisë që më i marr detyrat në kohë të gatshme, ata po shfaqen edhe mos interesim për me i përfundu detyrat, po shfaqen edhe mos interesim për me të gjumë mësuesin ose me ndërvepru në marrëdhënie shoqërore në këtë rast me fëmijët edhe me shokët dhe me shoqet, domethënë që ai ka në klasa apo edhe në shkollë. Pse zakonisht po ndodh kjo? Kur fëmijët domethënë janë të nështruar në teknologji dhe janë të dedikuar në teknologji, ata mund të kontrollojnë teknologjinë. Bie fjala për shembull, mund ta stopojnë kur ata dojnë, mund t'ja ndalin zonin, mund ta konvertojnë në diçka tjetër, ndërsa njeriu domethënë si formë fizike edhe në aspektin praktik është më i vështirë për të kontrolluar. Dhe kjo domosdoshmërisht që nga përvoja jonë domethënë si psikolog në shkollë kemi vërejtur që padyshim që shkakton domethënë rënje edhe në dëshirën e të mësuarit. Mësuesja do të thonë fillon mos me qenë më një objekt interesant me të cilin ata mund ta gjejnë veten edhe mund ta gjejnë atë atraktivitetin që i gjejnë gjatë përdorimit të teknologjisë. Po siç thash, do të thonë miku fizik është i zaventuar tashmë me mikun virtual, edhe miku virtual për fëmijën është më i këndshëm se sa miku fizik, për shkak të krijoj asoj kontrollit që mundit më apo edhe për shkak të asaj se nuk i kërkon asgjë, domethënë lëm pasiv tërësisht nuk i kërkon asgjë, ndërsa në marrëdhënie shoqërore ne kritë dim që për ndërveprim me njëri tjetrin domethënë duhet me dhon diçka edhe me marr diçka. Por sa kohë mund të preferohet që një fëmijë nga mosha pra 1 deri në 13-14 vjeç ta përdor telefonin me nënditës. Ne po dim se përdoren me 4 orë, me 10 orë, me 14 orë, por ajo minimale që mund të arsyet orë ndoshta. Nuk është se në botën, dhe me thonë, e profesionistëve të shëndetit mendor, ka një konsensus, dhe me thonë, të kohë, se sa është e lejushme, disa kanë mendime të ndara, disa kanë mendime të tjera, po qka është, dhe me thonë, generale është në vitet e para të familjisë e hershme, moshat 0-2 apo 0-3, është e preferoshme që fëmija mos të ketë, dhe me thonë, kontakt me teknologjinë, për shkak të zhvillimit të komunikimit, dhe me thonë, fëmija duhet me vendosë bazën e komunikimit në gjuhën e vend, dhe me thonë, në atë periudhë të familjes së hershme. Tutje zakonisht tek ne, po edhe në vendet e tjera, po periudha e kopshtit fillon nga mosha 3 vjeçare, tutje për shumicën e fëmijëve, edhe prindërve që i dërgojnë fëmijët në kopsht. Ata aty fillojnë të mësojnë forma rrethore, forma gjeometrike, domethënë ose figura të ndryshme, shkronja e tjera. Disa profesionistë shëndetit mendor kanë ndarë mendimet që fëmija është në rregull, domethënë gjatë kësaj kohe kur shkon në kopsht, pastaj kur kthehet në shtëpi, ato që i ka mësuar domethënë në mënyrë praktike me i pa në mënyrë virtuale, për shkak që kjo e ndihmon për me kristalizuar informacionin ose me thon më thjesht domethënë për me mbajtë mend më mirë. Megjithatë, domethënë po e cekim prapë. Në momentin që fillon me përdor teknologjinë, me qenë shumë e kontrolluar, edhe me qenë, domethënë, për shkak të asaj që e kam mësuar kap, që me qëllimi me qenë që me mbajt më shumë informacione, jo me mësu diçka krejt të ri para se me mësu në aspektin praktik. Apo i sfidon aftësitë e të rejave dhe të rinjëve në botën e teknologjisë? Nëse flasim për aftësitë praktike, padyshim që po. Megjithatë, një dëm tjetër. Po jo dhe teorike, a? Teorike në disa rrafë që mund t'i zhvilloj, në disa të tjera mund t'i zbe. Sot do me thonë, ka shumë që flitet shumë për çrregullime, flitet shumë për sjellje atipike. Dhe jo pak për këtyre janë do me thonë, për shembull flitet për autizmin. Tash jemi në një fazë ku autizmi do të nuk është i brendshëm, do të nuk është kënë ka diçka me të cilën ne quajmë autizmi virtual. Do të thonë një mimikron, një mimikrime të çrregullimeve apo imitime të çrregullimeve. Sot shohim shumë fëmijë që kanë lëvizje shumë të pakontrolluara, shumë fëmijë që shprehen në mënyrë shumë agresive, shumë fëmijë që siç e thamë herë që nuk komunikojnë, që nuk dëshirojnë të ndërveprojnë askënd, do të thonë edhe shumë shpesh identifikohen sikur me një çrregullim të caktuar, në fakt janë ato mimikrime dhe imitime që vijnë nga bota teknologjike ose nga përdorimi i pakontrolluar i rrjeteve sociale. Për shembull, nëse futemi në rrjetin TikTok, ne nuk mundemi me bë asnjë kontrollim të krejt asaj përmbajtjes që neve na vjen. Ajo domethënë krejt spontane dhe lëvizshmëria domethënë që e bëjmë scroll down domethënë me gishtin ton vjen në një mënyrë krejt e re për ne, sepse ne e dimë çka kemi tash, por nuk e dimë se çka është pasuesia. Do të thonë shumë fëmijë sot për shkak të përdorimit të gjatë të teknologjisë edhe po mimikrojnë çrregullime, do të thonë po duken sikur kanë çrregullime të tjera të rënda. Teknologjia apo sfidon prindrit për me qenë persona me ndikim tek fëmijët. Padyshim që po. Ose apo jashtë ndikimin prindërve tek fëmijët.
Mendoj se në këtë rrafsh ka të bëjë domethënë krejtësisht me stilin e prindërimit, normalisht pa SB edhe faktorin domethënë e teknologjisë, pa SB edhe faktorët provokues të tjerë që vijnë domethënë për prindërit, po këtu është mirë ndoshta më ndal pak më shumë me bën një analizë domethënë se si kanë ndryshuar teknikja. Te edhe teorikisht e dim zakonisht që një ekstrem gjithmonë e prodhon ekstremin tjetër. Më herë do të thonë tek populli jonë në shpërdorë stili autoritar me përfrutues negativ, ku thjesht do të thonë që tu është thën një detyrë, tu është thën një urdhër, nuk tu është dhënë asnjë shpjegim, derisa ti e ke marrë do të thonë për me përfundu. Shumica e prindërve do të thonë me këtë kapërcimin e madh që e kemi bën në mentalitetin tonë, do të thonë prej pas luftës së tutje ku thjesht kemi marrë gjithçka që na ka armive, kanë kaluar në stilin liberal të prindrimit që e lejon fëmijët e vet të thonë gjithçka. Më herë do të thonë se ka qenë një krye familjar mbretja është më e quajt në familje, tashmë ai kemi një fëmijë i cili arrin me e kontrollu krejtësisht familjen. Për shkak që prindrit zakonisht po e ndjejnë veten që kanë jetuar domethënë atë kohë që janë rrit në atë kohë kur stili ka qenë domethënë një ekstrem i tjetër, po e llogaritin veten domethënë sikur kanë qenë të dënuar dhe mos të i bëj fëmijës tan domethënë se ç'është ka ndodhur, ç'është më ka ndodhur. Padyshim që ka domethënë edhe stili prindrimi që është përdorur më herët ka pas nevojë me u progresu, ka pas nevojë me u përmirësu. Megjithatë, nëse shkojmë prapë në ekstremin tjetër, ne si thash më herët thjesht kemi prodhuar një çështje tjetër që ka menaxhje dëmet e caktuara. Çka pra kemi pasur dy ose kemi dy ekstreme. Po, na duhet një mes. Pikërisht. I përshtat. Mesi domethënë që na e preferojmë cili i përshtatet stili autoritar i prindër me përforcues pozitiv. Domethënë thjesht e stimulojmë për me bëj gjërat e caktuara, i tregojmë rrugë, i japim shpjegim, po nuk i japim diçka para se me buaj ai domethënë fëmia në këtë rast diçka për ne. Domethënë fillojmë edhe mësojmë që për me marr diçka dhe duhesh më na dhon neve diçka. Këtu ka nevojë domethënë edhe për komunikim mes bashkëshortëve, domethënë që me qenë një gjuhë të përbashkët sa i përket domethënë vendimeve që i marrin për fëmijën dhe me qenë konsistent domethënë në vendimet që i marrin. Po ti ke komunikim të hapur, ti shpjegojnë fëmijës pse në këtë rast marrja e telefonit nga një fëmijë është e rëndësishme për zhvillimin e tij, por thashë domethënë që vendimet të shkojnë deri në fund. Sot shohim shumë prindë domethënë të cilët nuk janë shumë konsistent në mbajtjen e vendimeve të cilat japin, më për shkak të asaj traumës nëse mundemi me qujt apo asaj ndjenjes që të shtypjes që sipas tyre e kanë ndjerë në moshën kur ata janë rritur. Madje ka shumë prindër që fëmijës së tyre nuk kanë guxim ose dëshirë ose vullnet me marrë dhe me kontrollu telefonin. Pra, kuptohet që nëse një fëmijë, sepse 30 vjet nëse ki, të je fëmijë prapë i prindit, por po flasë për mosha trinore, që ka një lloj turpi që me kontrollu telefonin. Dhe pasaj kjo lloj pavarësie tek fëmijët, po e bën atë të mbizotroj tek familja dhe tek rreth e vet, sepse në telefonin e tij apo të saj më shifon shumë sekrete të cilat prindi nuk i din. Edhe pastaj ka ndodhur shpesh herë që kur ka ndodhur një skandal, vetë prindi nuk e ka besuar që mund ta bëjë një gjë të tillë vajza apo djali i tij apo i saj, sepse nuk ka besuar dhe ka lënë të lirë. Edhe kjo liria tepër pastaj ka deri tek ky rezultat, ndonjë sulmi fizik, pastaj sulmi seksual apo çfarë. Fëmijët domethënë për nga natyrshmëria e tyre janë kurioz. Ata kanë dëshirë me mësu gjëra të reja, me ulëmtu gjëra të reja dhe me taku sa më shumë mundësi për me marrë informacione të reja. Prindrit, si thash, domethënë duhet me qenë të hapur në komunikim ndaj fëmijëve të vet. Ne padyshim e dim që për shembull nëse dëshiroj me fshehje një informacion nga fëmia jone, padyshim që kam mësuar nesër. Domethënë nuk ekziston kjo mundësia domethënë tash që me fshehje diçka, sepse nëse nuk e mëson sot, do ta mëson nesër. Çka preferojmë ne në këtë fazë domethënë është që prindrit me unale dhe me diskutu me fëmijët e tyre, domethënë qoftë për shqetësimet që ata i kanë, qoftë për brenga që ata i sjellin në familje, sepse është më mirë në fund të fundit që me diskutu, domethënë së pari me prindin e tij, sesa të diskutoj me dikën i cili mund të mos jetë domethënë i zhvilluar mjaftueshëm apo i pjekur mjaftueshëm sa për ta drejtuar atë person në rrugën të cilën ai duhet të shkojë. E cekëm edhe maharët e cekë e tash edhe ti dhe me thonë se prindrit po e kanë një qasje që nuk munde me kontrolu fëmijën. Me gjitha të ne duhet shpesh me arikur të vetës që atë që ne e dim dhe me thonë sot për fëmijën tonë, nuk se prindrit gjithmonë kanë të drejtë, po atë që ne e dim dhe me thonë si tërsi figurës është më njërë se aje që e din fëmija në një moshë të hashme për vetën e ti. Ne të gjithë dhe me thonë njërëzit për nga natyra janë edhe gavuës edhe kanë mundësi dhe me thonë për me dalë në situata jo të mira, po prandaj është roli i prindit.
domethënë me qenë edukues edhe me qenë një udhëzues i rrugës së fëmijëve në jetën e tyre. Kjo padyshim bëhet në një shtrirje të moderuar të autoritetit, ku domethënë një përshtatje kohës që po jetojmë gjithmonë duke ecë me kohën që jetojmë, apo duke mos i shkila parimet bazë të cilat janë të prindërimit, të cilat është domethënë i dhon fëmijëve edukim edhe më i dhon fëmijëve sigurinë në zhvillimin e tyre. Jemi ka fundi këtij emisioni, sigurisht do të flasim tash pak ndoshta për shpresat që mund të kemi tek fëmijët, sepse folëm realisht sfidë apo ndikimin e teknologjisë tek fëmijët që pra është diçka që shifot qartë dhe po shohim dëmet që po shkakton, problemet që po shkakton dhe njëkohësisht i falloj pavarësie brenda familjes të disa anëtarëve, pasi cili është i varur për teknologjisë, njëkohësisht edhe i pavarur, sepse i pra dëgjojmë dhe kemi dëgjuar raste që fëmia shkon në shkollë dhe kthehet dhe mbyllet në dhomë. Dhe ajo është vazhdimisht në komunikim me të tjerët, por jo edhe me prindrit, jo edhe me vllahën dhe motrën, jo edhe me familjarët. Pra, një rast ishte pa ndoshta e çuditshëm, por që një prind thonë takoi fëmijën kur çon sabah me shkollë, por unë thashë në punë dhe shoh aty për atë. Pra nuk shifën se mbyllën brenda katër murësh dhe kontaktohen me botën virtuale, me shoqët, me të dëshamirët sipas tyre të botës virtuale, por jo ata fizikisht. Është shumë e preferueshme për prindërit që të shkojnë, domethënë edhe të kërkojnë këshilla nga konsulentët dhe profesionistët e shëndetit mendor të fushave të ndryshme për mënyrën domethënë se si me u qas këtyre problemeve dhe këtyre situatave me të cilat ata ballafaqohen. Ne duhet më pas parashyrë domethënë që fëmia sot po është ka më shumë hapësirë domethënë për më ushtrim informacioneve dhe për më pas takim domethënë me botën e gjerë se sa që kemi pas ne. Kjo padyshim që i bën ata adoleshentë ata hershëm. Psikologji një fund dy moshta, mosha kronologjike dhe mosha funksionale, dhe këto jo gjithmonë në korespondencë me njëra tjetrën për shkak të zhvillimit të nuancave mendore që kanë të bëjnë me fëmijën. Dhe padyshim që domethënë fëmijët sot po bëjnë adoleshentë të hershëm për shkak që po kanë shumë mundësi për me marrë informacione domethënë nga shumë sfera të caktuara. Prindrit duhet të kenë parasysh që në këtë rast të flasin direkt me fëmijën, domethënë direkt edhe në një mënyrë të nivelizuar me fëmijën, duke mos e në vlerësuar faktin se sa aftësi dhe sa një uri ka marrë, domethënë një fëmijë gjatë asaj kohe që ai vetë ka qëndruar në pasivitet ose ka qëndruar në një dhomë i vetmuar, sepse ajo është për prindërit është një enigmë se çka po bën fëmia në atë moment, por megjithatë duhet me pas parasysh që duhet me familjen duhet me komunikuar në një nivel tjetër në krahasim me çka është komunikuar më herët. Unë duhet shtoj edhe faktin e lojrave domethënë të rrezikshme si PUBG, Fortnite edhe lojra të tjera Counter-Strike që fëmijët luajnë. Kur flasim zakonisht me prindrit për këto lojra, ato e kanë domethënë një gatishmëri shumë atë madhe që me ndërmarë hapa. Me gjithatë, jo vetëm këto lojra kanë të bëjnë dhe me thonë me rezik për zhvillimin e fëmijëve. Për shembull, bie fjala lojra Super Mario apo FIFA që luhen në PlayStation, kanë një ndikim në zhvillimin e fëmijëve për shkak të faktit se fëmia deri në moshën e klasës së tretë apo të katërt nuk mundet me portretizuar lojën si tërësi, po e portretizon vetëm karakterin i cili bën lëvizje të shpejta. Dhe kjo bën që fëmijët, domethënë, ju hiperstimulojnë aktiviteti kinetik brenda trurit të tyre, edhe me fillu me bën lëvizje të shpejta edhe të pakontrolluara. Edhe nga gjitha përvoja, domethënë, që kemi edhe në shkollë, një ndër shqetësimet më të mëdhatë mësimdhënës është fakti që ata nuk po mundën me i kontrollu fëmijët edhe nuk po mundën me kontrollu lëvizshmërinë dhe energjinë e tyre që ka arritë në nivele shumë të larta se sa që ka qenë më herët. Ka po shkon në linja shqiptare, konkretisht e kosovare, drejt sukseseve apo drejt një bote të hapur, por njëkohësisht që mendresht është e mbyllur për shkak se nuk pëlqen shumë më aktivizuar me çanë. Në e thame dhe më herët që teknologjia i ka dhe dobi dhe me thonë e saj pozitive. Një shqiptare momentalisht është dhe me thonë në një farë turbulencë sa i përket të zhvillimet të tyre dhe ku dojnë ata me shku,
Me gjitha të është shumë e preferuishme që ata ta kemë parasysh një, ta bëjnë një plan për jetën e tyre, dhe me thunë një plan program, një vizion edhe një target se ku dëshirojnë me shku dhe qka dëshirojnë me arrit, që me pas ma të kjartë edhe ma të letë rukëtimin e tyre personalit dhe profesionalit. Unë uroj që jemi të shku të ka rruga pozitive, por është edhe një nevoj që me vendos teksin aty që fëmijët tonë me shku ose rinia jonë me shku drejt një rrugë pozitive, jo drejt një rrugë negative. E kjo bëhet padyshim me funksionalizim të rolit të prindit, të mësimdhënësve, po edhe të shëndetit mendor, gjithashtu edhe të juve mediave që po jep një hapësirë edhe mundësi këtyre diskutimeve që janë po besoj shumë profitabile për shoqërinë. A të rendëruar po shpresojmë që përveç këtyre problemeve të brendshme, ndonjëherë të jashtme që po i sjell teknologjia, më në fund të sjellë të mira që i ka faktikisht, por që rinia shqiptare dhe kosovare të shfrytëzojnë për të mirë dhe jo për të bërë propagandë të keqe faktikisht nëse referohemi në TikTok-ut. Dhe thot, nëse hymni TikTok dhe shumë vajzat dhe djemë tona, shumë se ku është rinia dhe nëse ka nga po shkon. Por, po shpresojmë për ditë më të mira, faleminderit që ishte pjesë e këtij emisioni. Faleminderit edhe ju për ftesën, kënaqësi me që për të parë televizion e juve dhe me boka diskute me juve. Faleminderit shumë dhe sukseset të ndëruar shikues kaq për këtë emision. Deri takimin tonë të radhës, mirëmbrëmje. Kush janë ekspertët që...